Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Këto shenja tregojnë se vuani nga infeksioni urinës dhe jasi ta kuroni. Fatkeqësisht, gratë janë 30 herë më të predispozuara për të vuajtur nga infeksioni i fshikësës së urinës, krahasuar me meshkujt. Do njëherë shumica prej nesh do që anashkalon simptomat pa kuptuar se po vuan nga një infekcion urine. Por ja cilat janë disa nga shenjat që tregojnë se ju jeni prekur nga infekcioni traktit urinar. Dhimbje dhe djegje gjatë kohës që urinoni. Nëse për një kohë të gjatë keni këto simptoma, e mira është që t'i drejtoni mjekut. Zakonisht ndjesia e dhimbjes nis kursa po fillon të urinosh. Dhimbjet përreth vulvës është gjithashtu një tjetër shenjë treguese. Shkon shpesh për të urinuar. Nëse shkon më shumë se 8 herë në ditë për të bërë urinën ose 2 herë brenda një ore, diçka nuk shkon. Sigurisht, nevoja për të shkuar shpesh mund të vijë nga shumë faktor, por infeksioni i urinës është njëri prej tyre. Aroma e keqe. Nëse urina juaj bie erë të pakëndshme ose ngjyra është e verdhë se zakonisht, me siguri vuani nga infeksioni urinar. Urina juaj ka baktere dhe nuk është e mirë hidratuar. Keni gjakderdhje teksa urinoni. Zakonisht nëse vuan nga infeksioni, urina del në ngjyrë të kuqe, mund të jetë nga irritimi ose një tregues se infeksioni po shkon drejt veshkave. Temperaturë. Temperatura konstante është treguese në trupin tuaj ka një infekcion, kushtoni vëmendje të tilla simptomave. Ndihesh e lodhur, e dobë dhe konfuze. Kjo është një nga ato simptoma që tregon se infeksioni ka prekur imunitetin tuaj. Nëse ndiheni kështu për një kohë të gjatë dhe keni gjithashtu një nga simptomat e mësipërme, konsultohuni patjetër me një mjek. Një infekcion i traktit urinar sjell dhimbje. Zakonisht shkaktohet nga bakterie E. coli, që normalisht jeton në zornën e trash. Gratë kanë tendencë për të marrë infeksione më shpesh, sepse urej trash më shkurtër dhe më afër anusit se tek meshkujt. Prasni mund të zbuloni nëse keni një infekcion të fshikësës, para se të bëhet më i rëndë. Nëse ju shfaqet ndonjë nga këto simptoma, keni një shans të fort për të pasur një infekcion. Dhimbje gjatë urinimit. Përjetoni dhimbje apo ndjesi të mprehta ndërsa urinoni. Ju jeni duke vuajtur nga djegja. Sipas Dr. Thomas, djegja është e pranishme të paktën her pas here në rreth 3% të të rriturve, më të vjetër se 40 vjeç, dhe është veçanërisht e zakonshme tek gratë. Është një shenjë treguese klasike që mund të keni një cist ose infekcion të uretrës. Urinimi i shpesht. Nëse shkoni në tualet më shumë se 8 herë në ditë ose zgjoheni natën pa pritur për të urinuar, duhet të shkoni tek mjeku. Urinimi i shpesht mund të jetë tregues i cistit interstikal që shkakton inflamacion të shtresave të muskujve të fshikësës dhe dhimbje në zonën e legenit. Me këtë gjendje do të ndjeni nevojën e shpesht për të urinuar, edhe nëse prodhoni vetëm një sasi të vogël urine. Urinimi urgjent. Kjo është kur ju ndjeni një nevojë urgjente për të urinuar me njëherë. Duke shkuar krah për krah me urinimin e shpesht, urgjenca urinare gjithashtu mund të jetë një shenjë e këtij cisti, pasi ai mund të shoqërohet me dhimbje ose siklet në fshikëzën tuaj ose në traktin urinar. Dhimbje e shpinës ose barkut. Nëse jeni të ndjeshëm rreth zonës së barkut, mund të jeni duke vuajtur nga cistet. Presioni në legenin tuaj, veçanërisht rreth kockave publike, mund të shkaktojë një shqetësim serioz, sidomos kur shoqërohet me urinim të shpesh dhe të dhimbshëm. Po kështu edhe me dhimbjet e pjesme së poshme të shpinës. Gjak në urinë. Nëse urina juaj është e përgjakur, ky është një tregues i rëndësishëm që keni një infekcion në fshikëzën e urinës. Urinë me herë të fortë. Kur keni një infekcion në traktin urinar, thot Dr. Melissa,
Urina mund të marrë një erë të keqe. Nëse urina juaj ka një aromë të fort amoniake, është mënyra e pakontrollueshme e trupit tuaj për t'u njoftuar një infekcion të mundshëm. Urimi turbullt ose i errët. Në në rrethana normale, urina është e qartë dhe ka një ngjyrë të verdhë, po kur ju keni një infekcion në traktin urinar, mund të shkaktoj qelp, duke i dhënë një pamje të turbullt ose të errët. Si të trajtoni infekcionet urinare me kurat natyrale? Infekcionet e traktit urinar ndodhin kur mikrobet infektojnë fshikzën, veshkat, uretrën dhe pjesë të tjera të sistemit tuaj imunitar. Infekcionet e traktit urinar zakonisht shkakton djegje kur urinojmë dhe mund të prek burra dhe gratë. Infeksioni i traktit urinar mund të shkaktojë edhe ethe, të drithura, dhimbje abdominale dhe shkarkim jo normal, por si ta trajtojmë atë në mënyrë natyrale? Ka disa mënyra që do t'ju ndihmojnë të trajtoni në mënyrë natyrale infeksionin urinar. Përdorni sot buke për neutralizimin e niveleve të aciditetit në urinë dhe kjo do të ndihmojë në zbutjen e dhimbjeve. Përzierja një luge çaj me sot buke me një gotë ujë do të kontribuojë në eliminimin e acidit të pranishëm në traktin tuaj urinar. Marrja e rregullt e probiotikëve mund të ndihmojë në trajtimin e simptomave të infeksioneve urinare. Hani ananas. Enzimat në ananas të quajtur bromelain janë të testuar dhe provuar se japin rezultate të rëndësishme në trajtimin e infeksioneve të traktit urinar. Funksionet antiinflamatore të këtij fruti trajtojnë shumë më shpejt problemin tuaj kur kombinohet dhe me metoda të tjera. Hani kos. Jo shumë njerëz dinjojnë efektet e tij pozitive. Bakteret të shëndetshme në të luajnë një rol të madh në trajtimin e infeksioneve urinare. Shmangni kosin e papërpunuar pasi përmban sheqer, gjë që kontribon në kurimin e këtyre infeksioneve. Uthulla e mollës ka shumë përfitime shëndetësore. Nëse ju pini uthull molle, do të ndihmojë në mbajtjen e shëndetshme të sistemit tretës dhe atë urinar. Vitamina C në dietën tuaj është elbësore për shumë funksione të ndryshme trupore. Mjekët kanë vërejtë se kjo vitamin është veçanërisht e mirë në luftimin e aciditetit në urinën tuaj dhe parandalimin e baktereve që zhvillohen në të. Edhe pse shumë baktere ndonjëherë din të kthehen në bumerang, disa ilaçe natyrale do t'i pengonin ato. Të paktën me siguri një herë në jetë ju keni ndjerë djegje me rastin e urinimit, rëndezë depresion në fshikës. Atëherë këto janë po ashtu simptoma të infeksionit urinar. Çfarë duhet të bëjmë? Kur të shfaqen simptomat e para, mjeku në shumicën e rasteve do të përshkruaj terapi me antibiotik, mirë po antibiotikët nuk janë të parezikshëm, sepse marrin edhe bakteret e mira, të cilat i nevojiten në organismi tuaj. Post medikamenteve të ndryshme, ky infekcion mund të shërohet edhe me ilaçe tradicionale. Përbërësit e nevojshëm që do t'ju duhen janë 250 gram rrënjë majdanoz, 250 gram limon me lëvore, 250 gram mjalt, 2 deciliter vaj ulliri. Përgatitja: rrënjët e majdanozit dhe limonin me lëvore duhen imtësuar dhe më pas të gjithë përbërësit, përfshirë edhe mjaltin edhe vajin e ullirit, i bashkoni në blender. Në mëngjes në stomak të zbrazët, merrni nga një lukë të vogël të masës. Kur të përfundoni me konsumimin e këtij ilaçi, atëherë infeksioni duhet të jetë zhdukur. Mjaltin për këtë recetë duhet ta merrni tek dikush që i besoni. Limonin para përdorimit duhet ta mbani në ujë të ftohtë me sodë bikarbonati, në mënyrë që të dy elementët përbërës të jenë sa më organik. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato.
Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.